Nderuar deputet dhe deputete, lejomni për spari të falenderoj Komisionin ton të ligjeve dhe kryetarin Fatmir Xhafa për organizimin e shkëlqyer të tryezës publike mbi drejtësinë në sfidën e integrimit. Ishte një aktivitet shumë cilësor, gjithëpërfshirës e kuptim plot, ku mungesa e palës tjetër mbeti e pajustifikuar. Por, edhe më e pajustifikueshme, ishte shpreha brutale e deputetëve të Partisë Demokratike që janë në Komisionin e Ligjeve, të cilët, përmes një deklarate të turpshme, fyese dhe njëkohësisht penguese për procesin politik që duam të ndërtojmë për të mirën e vendit, dhanë dje një mesazh të shëmtuar. Megjithatë, ne do të vazhdojmë politikën e dorës shtrirë. Do të vazhdojmë të shohim përpara, do vazhdojmë të jemi zëri dhe forca e së ardhmes. Sepse vendit i duhet garancia e së ardhmes dhe statusi i kandidatit është një provë e kësaj garancie. Ashtu si kundër shqiptarëve, u duhet një ndryshim i ri, rrënjësor, europianizues, dhe ne do t'ja japim të ndryshim përmes një alternative të re për Shqipërinë si gjithë Europa. Duhet falenderoj sot edhe deputetët e dyja grupeve të punës të Asamblesë Kombëtare, të gjithë ata dhe ato që kanë kontribuar shumë seriozisht në hartimin e 2 drafteve të Kongresit të shtunës 5 nëntor. Njëri për programin e ri bazë të partisë dhe tjetri për dokumentin e reformës organizative të saj. Bazuar në të dyja produktet që tani më janë gati, jam shumë entuziast. Kemi ndorë 2 instrumentet që na duhen për të shkuar të sigurt drejt fitores zgjedhjeve dhe për të bërë me fitore ndryshimin që i kemi borxh Shqipërisë. Do t'u japim shqiptarëve një program bazë plot vizion, ide, alternativa konkrete, të cilin do ta shtjellojmë bashkë me ta në çdo qytet e në çdo fshat, derisa ta përsosim në çdo detaj për të mirë qeverisur Shqipërinë, duke dalë nga kriza dhe duke u ndarë më në fund nga politika e vjetër e të shkuarës. Dhe nga ana tjetër do të japim socialistëve, progresistëve, përmes risive organizative, një mundësi të re për ta energjizuar, hapur, forcuar Partinë Socialiste, si një parti të çdo shqiptari që dëshiron të bëhet pjesë e ndryshimit domosdoshëm. Siç e keni parë dhe dëgjuar edhe vetë, gjatë kontakteve në gjithë territorin, shumë për jush më kanë informuar për këtë, propozimi ynë për heqjen e taksës që qeveria u merr qytetarëve për bukën, qumshtin, vezët dhe ilaçet, për uljen në 6% të taksës që qeveria u merr qytetarëve për çdo faturë dritash, si dhe për heqjen e taksës që qeveria u merr bujqve fermerëve për inpute bujqësore, kanë ngjallur shumë interes. Do të vazhdojmë ta ngrem zërin fort dhe t'i shpjegojmë me durim të mirat që ka kjo politik e re me TVSH-n për xhepin e çdo familje të zakonshme shqiptare, në qytet apo në fshat. Me këto masa radikale domosdoshme, ulja e kostos së jetesës familjeve zakonshme do të jetë shumë e ndjeshme. Ne do ta bëjmë atë realitet sapo të vijmë në qeveri, nëse qeveria sot vazhdon ta refuzojë marrjen e këtyre masave, duke folur për qartë dhe duke gënjyer gjithë kohën për këto taksa hileqare që ja merr nga xhepi çdo shqiptari që ha buk, mbush një gotë qumësht, blen një vezë apo pi një aspirinë. Dua të sqaroj se këto që propozojmë s'kan asnjë lidhje me akuzat dhe shpifjet e Saliut, i cili i refuzon sepse nuk ja ndjen hiç për Shqipërinë që jeton jashtë oborit pushtetit të tij. Këto janë gjitha masa që u shërbejnë drejt për drejt njerëzve të zakonshëm. Atyre që mbushin listat e borxheve në dyqane dhe paguajnë taks 20% për çdo kafshat bukë,
për çdo glëng qumësht, për çdo kokërvez, për çdo aspirin. Këto taksa duhen hequr. Ne do t'i heqim. Do të heqim dhe taksën e inputeve bujqësore, që sot u kushtojnë bujqëve e fermerëve saqimet e kokës dhe nuk do ta prekim TVSH-n e prodhimeve të fushës siç gënjen Saliu, sepse do t'i mbrojmë dhe stimulojmë të prodhime, duke mbrojtur e stimuluar fshatin shqiptar, që sot është në mëshirë të fatit. Dhe sfundi, i uroj gëzuar ditëlindjen në kryetarit të grupit Sajmir Tahiri. Faleminderit.